السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बारह रबीउल अव्वल का दिन वो दिन है Dita e 12 Rabiul Awwal është ajo ditë kur erdhi në botë ajo dritë të cilën Zoti i Madhrishëm e quajti Siraj Munir, dielli i ndritur, i cili do t'i jepte të gjithë botës dritën shpirtërore, i cili do të vendoste fuqinë e Zotit në botë dhe e vendosi, i cili do të ringjallte të vdekurit prej shekush dhe i ringjalli shpirtërisht, i cili do t'i jepte paqe botës edhe i dha, të cilit Zoti i Madhrishëm tha që وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, dhe me thënë ne ty të kemi dërguar vetëm si mëshirë për të gjitha botët. Pra, ai ishte mëshirë jo vetëm për njerëzit, por edhe për shtazët. Ai ishte mëshirë jo vetëm për muslimanët, por edhe për jo muslimanët. Dhe vijon të jetë, sepse mësimi i tij është mëshirë për çdo kënd deri në ditën e Kiametit. Në lidhje me këtë, Zoti i Madhrishëm u tha besimtarëve të tij që i dërguari juaj është shembulli për ju. Siç e thot, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Domethën, sigurisht për ju tek i dërguari i Allahut keni shembullin më të mirë për çdo kënd që shpreson Allahun dhe ditën e ahiretit dhe e përkujton shumë Allahun. Kështu që pa e ndjekur këtë model
muslimani nuk mund të quhet musliman. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam na tregoi shembuj edhe të vendosmërisë, edhe të vendosjes së njëshmërisë së Zotit, të adhurimit të Zotit, të virtyteve të larta dhe të përmbushjes së detyrimeve të robërve të Zotit, por mjerisht sot shumica e muslimanëve, pavarësisht se pretendojnë për dashurinë ndaj tij, por nuk veprojnë sipas saj. Gjë të cilën, pra mësimet të cilat profeti sallallahu alaihi wasallam kishte sjellë dhe i kishte zbatuar. Ai ishte mëshirë për të gjitha botët, por këta që pretendojnë dashurinë ndaj tij dhe sot ditën e 12 Rabiul Awwal që e festojnë potershëm, në vend që të zotohen që o i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ne duke ndjekur modelin tënd do të përhapim mëshirë anë mban botës. Mjerisht në shumicën e vendeve islamike situata është e trazuar dhe konfliktuese. Ditën e sotme vepra e çdo muslimani duhet të rrezatonte që profetin që ne ndjekim është profet i mëshirës. Është profet i mëshirës për gjithë botën. Është ai që vendosi standardin më të lartë të adhurimit të Zotit. Është ai që gjendet në nivelin më të lartë të virtyteve. Dhe ne, duke e zbatuar porosinë e Zotit, po e ndjekim modelin e tij. Ky duhet të ishte zotimi i çdo muslimani sot, pra sidomos ditën e sotme. Ne në gëzimin e kësaj dite të shënuar duhet të burojnë dashuria dhe mëshira prej nesh, sepse këtë u tha i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam besimtarëve të tij, dhe këtë e shpresoi prej tyre, dhe këtë u mësoi. Por mjerisht ndodh e kundërta. Siç u thash, në vendet islamike situata është e trazuar, madje edhe në vendet jo islamike, në shumë vende njerëzit janë të friksuar nga muslimanët. Në Pakistan, për shkak të kësaj frike që zjarri i konflikteve të mos kapërcej kufit e një qyteti në një qytetin tjetër, në disa qytete sot nuk funksionon shërbimi i telefonit, i celulareve. Kompanitë celulare kanë mbyllur shërbimet, sepse dhe madje në çdo kufi të çdo qyteti janë patrulla policore në shumicë. A ishte ky mësimi i profetit sallallahu alaihi wasallam? A duhet të ishte kjo situata e muslimanëve që edhe shteti po qëndron në gatishmëri të mos ndodh në një ngjarje e pakëndshme, madje konfliktuese? Shteti ka plot rezerva se si do të zbatohet ligji nga këta musliman. Këta njerëz në emër të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam shajnë e përshajnë Ahmediatin dhe themeluesin e Ahmediatit. Por sot këtë e kanë në kulm për shkak të kësaj dite të shënuar. Në mendjen e tyre ata me këtë veprim po e ngrejnë gjoja modelin e lartë të profetit sallallahu alaihi wasallam. Para disa ditësh qytetet e Pakistanit ishin të rrethuar nga hoxhallarët. Kishin protesta të mëdha, të cilat shqetësuan çdo qytetar të thjesht, të zakonshëm. Tregtit ishin mbyllur, asnjë i smur nuk mund të shkonte në spital, shkollat ishin të mbyllura. Madje edhe dyqanet e rëndësishme ishin të mbyllura. Asnjë qytetar që nuk kishte bukën e gojës në shtëpi
s'mund t'i siguronte do të për fëmijët e vet bukën. Populli përballoi humbjen e miliona dhe miliarda rupive. Dhe e gjithë kjo u bë për shkak të sloganit të ashtu quajtur në dashuri ndaj profetit sallallahu alajhi wasallam të hoxhallarëve të atij vendi. Dashurinë e atij që përhapi dashurinë, në dashurinë e atij që tha përmbushni edhe detyrimet e rrugës. Ai tha që shmanguni nga zhurma në për pazarët. Ai tha që ruhuni nga qëndrimet në për rrugët. Sahabët thanë se u i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, ne jemi të detyruar të qëndrojmë në rrugë, sepse në atë kohë njerëzit nuk kishin pasur zyra që të bënin marrëdhënie tregtare në to. Prandaj qëndronin në për rrugë. Dhe atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i lijoi, por gjithashtu i porositi që ti përmbushnin detyrimet e rrugës. E pyeten, o i dërguari i Allahut, cilat janë detyrimet e rrugës? Ai tha, mbajni poshtë shikimin, shmanguni nga dëmsjellja, përgjigjuni selamit të tjetrit, sepse kjo është detyrim i rrugës. Këshilloni për të mirën dhe ndalojni nga e keqja, se edhe kjo është detyrim i rrugës. Por këta që bën ato protesta në emër të nderit të profetit sallallahu alaihi wasallam i shqetësuan gjithë ata njerëz. Pa prap ata në mendjen e tyre janë të ashtu quajtur kujdestar të fesë dhe sipas dëshirës së tyre këdo e bëjnë muslimanë, këtë duan e bëjnë qafir. Kjo është sjellja e tyre, e cila është vetëm për interesat e tyre të ulta. Këto nuk kanë kurfar lidhje me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe me mësimet e tij. Këta njerëz le të bëjnë çfarë të dojnë, por ne si Ahmedian kemi për detyrë që ne të shikojmë çdo aspekt të modelit të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ta zbatojmë atë dhe të përpiqemi maksimalisht për ta zbatuar atë. Të vëmë në funksion të gjitha aftësitë dhe forcat tona për këtë detyrë. Duke u referuar modelit të profetit sallallahu alaihi wasallam sot, do t'ju paraqes disa ngjarje të jetës së tij. Se çfarë dashurie kishte ai me Zotin e Madhrishëm, duke përshkruar këtë Hazrat Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam në libër të tij thotë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u dashurua me një qenie dhe aq shumë sa që askush nuk e ka përceu dot atë dashuri. Kaq shumë ai ishte i dashuruar me Zotin e Madhrishëm sa që edhe njerëzit e thjesht thoshin Ashika Muhammadun ala Rabbihi, që Muhamedi ka rënë në dashuri me Zotin e tij. Gjithashtu, duke treguar dashurinë e profetit sallallahu alajhi wasallam ndaj Zotit, Hazrat Mesihu premtuesi sallallahu alajhi wasallam shton kur zbritën ajetet të cilat thonë që idhujtarët janë të ndyrë, të papastër, krijesat më të këqija dhe lënë djegëse e zjarrit e tjera, atëherë Abu Talibi e thiri profetin sallallahu alaihi wasallam dhe ju drejtua o nipim nga këto fjalë të rënda që ti thua populli po është i shqetësuar dhe ka mundësi që të shkatrojë ty edhe mua, sepse ti intelektualet e tyre i quajti naiv dhe idhujt e tyre i shpalli lënë djegëse të zjarrit dhe në përgjithësi të gjithë ata i quajti të papastër dhe pjell e djallit. Unë nga dashamirësia
të them që mbahu, frenoje gjuhën, për ndryshe unë nuk kam mundësi të ndihmoj kundër popullit. Këtë e tha xhaxhai i profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam vijon që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam duke u përgjigjur tha: "O xhaxh, këto nuk janë sharje, por janë të vërteta, janë fakte, edhe pikërisht kjo është detyra për të cilën unë kam ardhur. Nëse unë do të vdes duke realizuar këtë detyrë, e pranoj me shumë kënaqësi se unë e kam dedikuar jetën për këtë gjë. Unë nuk mund të shmangem nga frika, nuk mund të shmangem nga detyra ime nga frika. Nëse ti, o xhaxha, je i friksuar, më braktis mua. Unë nuk kam asnjë merak për ty, por unë nuk mund të ndaloj veten nga përmbushja e detyrave të Zotit. Unë e dua Zotin më shumë se gjithçka. Në pasha Zotin, nëse vdes në këtë rrugë, do doja të ringjallesha që përsëri të vdisja në këtë rrugë. Kjo nuk është vend për të friksuar, por për kënaqësi." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po thoshte këto gjëra, ndërkohë sytë rezatonin të vërtetën dhe dritën e tij të brendshme, dhe duke parë këtë, Hazrat Abu Talibi vetëvetishëm tha që unë nuk isha dijeni për këtë gjendjen tënde. Ti je krejtësisht tjetër. Vazhdo punën tënde. Gjersa të jem gjallë, gjersa të kem fuqi, unë do të ndihmoj. Sot ahmedianët ne pra akuzohemi që për shkak se kemi pranuar Mesiun e premtuar sallallahu alaihi wasallam jemi qafir. Kjo ngjarje që sapo ju tregova e lexojmë këtë ngjarje në histori, në libra të ndryshëm, por ashtu siç e përshkruaj Hazrat Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam me plot ndjenja këtë ngjarje, kjo mënyrë tregon edhe dashurinë e Hazrat Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj edhe dashurinë ndaj Zotit të Madhërisëm, të cilën profeti sallallahu alaihi wasallam na e ka treguar. Në dashurinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, duke treguar një tjetër aspekt të jetës së tij, Hazrat Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam thot: "Unë gjithmonë shoh me habi që ky profet i Arabisë që quhet Muhammed, mira e mira bekime qofshin mbi të, sa i lartë dhe sa madhor është. Nuk mund t'ia dim dot madhështinë dhe nuk mund të bëjmë llogari për ndikimin e shpirtërore të tij. Mjerisht ashtu siç ai duhet të njihe nuk është njohur. Është vetëm ai pehlivan që solli edhe një herë tauhidin që ishte zhdukur tërësisht nga bota. Ai u dashurua me Zotin deri në skaje dhe jeta e tij u shkri deri në skaje, në përmbushjen e detyrimeve ndaj robërve të Zotit. Pra këto janë dy gjëra që profeti sallallahu alaihi wasallam u vetflijua për këto dy gjëra. Dhe prandaj Zoti i Madhërisëm që ja dinte sekretin e zemrës, i dha e përsi mbi të gjithë profetët, qofshin të mëparshmit ose të mëvonshmit. Është ai që është burimi i çdo bekimi. Dhe kushdo që pa e pranuar e përsinë e tij deklaron për ndonjë bekim, nuk është njeri, por është pjell e djallit, sepse qelësi i çdo bekimi tashmë është në dorën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe çdo thesar i shpirtëror do të vijë përmes tij. Ai që nuk e njeh nuk mund të jetë i bekuar. Kush jemi ne dhe çfarë vlere kemi ne? Do të jemi mos mirënjohës nëse nuk do të themi që tauhidin e vërtet e kemi gjetur vetëm përmes këtij profeti i madhor. Dhe
Zotin e gjallë e kemi gjetur përmes këtij profeti madhor, dhe edhe komunikimin e Zotit, i cili na tregon fytyrën e Zotit, e kemi gjetur pikërisht përmes këtij profeti të shenjtë. Rrezet e këtij profeti na bie sikur rrezet e diellit, dhe ne do të përfitojmë nga ky diell derisa do të qëndrojmë përballë këtij dielli. Pra, Mesihu sallallahu alaihi wasallam thotë se derisa jemi përpara profetit sallallahu alaihi wasallam, ne mund të kuptojmë dritën e vërtetë të Zotit. Dhe kjo është pikërisht edhe baza, themeli i deklaratës së Hazrat Mesihut premtuar alaihi salatu wasalam, cili ka qenë standardi i lartë i adhurimit ndaj Zotit. I profetit sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Aisha radhiyallahu anha përshkruan namazin e tij të tahajjudit, thotë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në namazin e tahajjudit nuk falte më shumë se 11 rekate, por aq të bukura ishin ato rekate, dhe saqë mua mos më pyesni për bukurinë e tyre, nuk gjej dot fjalët. Thot në një hadith tjetër që një sahab i profetit e pa profetin kur ai ishte duke falur nafilen. Ai thot që nga dënesat ndëgjoja një zhurmë nga krahërori i tij, sikur po punonte një mulli, ose sikur po zinte në një enë në zjarr. Në transmetime tjera thuhet që nga një herë profeti sallallahu alaihi wasallam i entëshin këmbët për shkak të qëndrimit të gjatë në namazin e tahajjud. Hazrat Aisha thot se një herë i thash i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam: "O i dërguari i Allahut, pse po mundoheni kaq shumë? Ndërkohë Zoti ju ka falur të gjitha mëkatet, edhe të mëparshme, edhe të mëvonshme." Ai tha: "Afala uhibbu an akuna 'abdan shakura?" A nuk duhet të dëshiroj që unë të jem rob mirënjohës i Zotit të Madhrishëm? Ishte kjo përgjigja e profetit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë revolucioni kishte sjell ky standard i profetit sallallahu alaihi wasallam tek sahabët? Duke përshkruar këtë, Hazrat Mesihu premtuar alaihi salatu wasallam thot: "Unë them fuqimisht, sado i fort të jetë armiku, qoftë i krishterë, qoftë arje, kur ai do të studiojë situatën para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj do të studiojë edhe ndikimin që ai solli përmes vetes dhe përmes mësimeve të tij, ai vetëvetëqëm do të pohojë vërtetësinë e tij. Shumë e thjeshtë është që Kurani famëlar, duke përshkruar situatën e tyre, pra arabëve, para profetit sallallahu alaihi wasallam thot që ya'kuluna kama ta'kuluna al-an'am, kama ya'kuluna kama ta'kuluna al-an'am. Do të thënë ata hanin sikur ata ushqeshin sikur ushqehen kafshët. Kjo ishte gjendja e tyre kur kanë qenë mohues. Por kur ata sollën ndryshim për shkak të ndikimit të fisnik të profetit sallallahu alaihi wasallam, Zoti tha: "Alladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama", që ata janë të tillë që edhe netet kalojnë duke qëndruar në këmbë dhe duke bërë sejdë përpara Zotit të tyre. Ai ndryshimi që solli profeti sallallahu alaihi wasallam tek arabët, Hazrat Mesihu premtuar alaihi wasallam thot për këtë, që ndryshimi që solli profeti sallallahu alaihi wasallam tek arabët e egër dhe duke e parë këtë, njeriu vetëvetishëm fillon të qajë me dënes që çfarë revolucioni ka sjell ai. Asnjë popull nuk mund të tregojë në historinë e vet një shembull të tillë. Kjo nuk është prall, por janë ngjarje të vërteta, të cilat kanë dëshmuar një botë e tërë për vërtetësinë e tyre.
Pra, kështu që edhe xhamati ynë që do t'i bashkohe të parëve, të ndjekim modelin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ashtu siç sahabët e ngritën standardin e adhurimit, edhe ne ta ngrejmë këtë standard dhe të mos mbetemi vetëm në materializëm. Organizatat ndihmëse të xhamatit dhe sistemi i xhamatit më japin raporte që kaq përqind antar janë bërë namaz falës, 40%, 50%, 60%. Ne derisa nuk do të bëhemi 100% adhurues të Zotit të Madhërisëm, nuk duhet të rrim qetë. Dhe jo vetëm sistemi, por çdo individ duhet ta bëjë këtë analizë. Se në çfarë gjendje jam. Pastaj cili ka qenë modeli i tij në vërtetësi? Armiku i tij përbetuar Nazr bin Harith, dëgjoni se çfarë thot ai. Një herë krerët e Mekës u mblodhën, ku ishte edhe Abu Jehli edhe Nazr bin Harithi. Ata po flisnin për profetin sallallahu alaihi wasallam dhe njëri prej tyre tha që më mirë e shpallim atë si magjistar ose gënjeshtar. Atëherë Nazr bin Harith u ngrit dhe tha që o krerët e Kureshve, ju jeni përballë një çështje që nuk mund t'ia gjeni dot zgjidhje, thaj. Muhamedi thot sallallahu alaihi wasallam, ishte një djalë i ri mes jush, dhe për ju ishte më i dashuri. Ju keni thënë që ai ishte më i vërteti, më i besueshmi. Edhe tani që ju keni parë edhe thinjat në kokën e tij, pra u rrit përpara jush, edhe solli një mesazh për ju, ju thatë që ju po thoni se ai është magjistar. Ai nuk ka asnjë gjë prej magjie. Unë kam parë magjistar më të fortë se saj. Ju thatë që ai është fallxor, unë kam parë fallxor të tjerë. Ai nuk është fallxor. Ju thatë se ai është poet. Ne dim të gjitha zhanret e poezisë, ai nuk është poet. Ju thatë se ai është i çmendur. Por ai nuk ka asnjë shenjë të çmendurisë. O krerë të Kureshve, reflektoni edhe një herë. Ju keni të bëni me një çështje shumë të madhe. Pastaj Abu Jehli asnjëherë nuk arriti të thoshte se o profeti je gënjeshtar, por thoshte që ne mësimin që ti solle e quajmë gënjeshtër. Ebu Sufjani këtë e tha edhe Ebu Sufjani në oborin e Herakliut, që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam asnjëherë nuk gënjeu dhe gjithmonë këshillon për të thënë të vërtetën. Kështu që edhe armiku më i përbetuar e pranoi që ai ka gjithnjë thoshte të vërtetën. E kjo në të vërtetë është një argument shumë i fuqishëm i vërtetësisë së tij. Një dietar hebre, duke parë fytyrën e tij, tha se kjo nuk mund të jetë fytyrë gënjeshtari. Kështu që edhe sot, nëse mësimet e tij dhe veprat e tij kanë një standard të lartë, pikërisht këto mund të afrojnë një jo musliman tek Islami. Gënjeshtra mund të largojë njerëzit nga Islami, por nuk mund t'i afrojë. Fjalët prej materializmit, përpjekjet për të vendosur pushtete, përpjekjet për t'i mbajtur minberet, përpjekjet e këtyre ashtu quajtur hoxhallar, nuk mund të provojnë dot e përsinë e Islamit. Pra, ndjekja ndaj modelit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duke ndjekur modelin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ahmedianët duhet të përpiqen të provojnë vërtetësinë e Islamit në mënyrë që të lehtësohet rruga për të përhapur Islamin. Është e nevojshme për tablik që ne fjala dhe vepra jonë të jenë të njëjta. Nëse nuk do të jenë të njëjta, atëherë njerëzit do të akuzojnë Islamin, mësimet e Islamit. Qenia e Zotit është e vërtet. Islami është i vërtet. Dhe këtë të vërtet ne duhet të përhapim përmes rrugës së vërtet.
edhe kjo është detyra jonë sot. Hazrat Mesihu premtulli sallallahu alaihi wasallam thotë që një njeri që ka mend detyrohet të pranojë që përpara Islamit të gjitha fet ishin devijuar dhe kishin humbur spiritualitetin. Ishte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte ai që u vendos si një mujaddid për të vendosur të vërtetën edhe një herë në botë. Dhe askush nuk rreshtohet bashkë me të në këtë situatë, sepse ai të gjithë botën e gjeti në errësirë dhe e gjithë bota shndrua në dritë për shkak të tij. Tek populli ku ai erdhi përpara se të ndronte jetë, arriti t'i kthente të gjithë idhujtarët në adhurues të Zotit të vetëm. Të gjithë ata që ishin të keq udhëhequr, arriti t'i bënte njohës të lartë të spiritualitetit. Ky sukses, asnjë profet këtë sukses nuk e ka arritur përveç profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ky në vetvete është një argument shumë i fuqishëm për vërtetësinë e profetësisë së profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse ai erdhi në një kohë kur bota ishte zhytur tërësisht në errësirë, edhe vetvete kërkon te një reformator, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam u largua nga kjo botë, atëherë kur mira njerëz kishin hequr dorë nga idhujtaria dhe ishin në rrugën e njëshmërisë së Zotit. Ky reformim i vërtet ishte i destinuar pikrisht nga ai që ai egërsirat do t'i bënte në radh par njerëz dhe pastaj njerëzit i bëri njerëz të kulturuar dhe pastaj njerëzit e kulturuar i bëri njerëz që do të shikonin Zotin dhe u dha frymën e spiritualitetit derisa i lidhi me Zotin. Kështu që nëse dëshirojmë të quhemi musliman të vërtet, nëse synojmë lidhjen e vërtet me Zotin e Madhrishëm, atëherë kemi nevojë ta ngrejmë standardin e vërtetësisë. Dhe këtë sot mund të bëjnë vetëm ahmedianët, sepse ata kanë bërë betim në dorën e imamit të kësaj kohe që do t'i japin përparësi besimit mbi botën. Këtë betim mos e lini vetëm deri tek betim. Vepra e çdo ahmediani duhet të dëshmojë këtë betim. Atëherë do të shfaqet vërtetësia e Islamit edhe vërtetësia e këtij betimi. Një tjetër virtyt i profetit sallallahu alajhi wasallam është përullësia dhe modestia. Edhe në këtë virtyt ai ishte shumë i lartë. Duke përshkruar këtë virtyt, Hazrat Aisha radhiyallahu anha thot që asnjëherë nuk ndodhi që sahabët ose në njëri prej antarëve të shtëpisë të kishte thirrur atë dhe ai të mos ishte përgjigjur, duke thënë se po erdha. Prandaj thot Hazrat Aisha radhiyallahu anha, Kurani, Zoti i Madhrishëm thot në Kuranin famlar, innaka la ala khuluqin azim, se ti zotron virtyte madhore. Hazrat Aliu radhiyallahu anhu thot që profeti sallallahu alajhi wasallam kur kthente kokën tek dikush, kthente tërësisht. Shpesh shikimin e kishte në tokë dhe duke sikur më shumë e shikonte tokën. Askush nuk arrinte ta parakalonte atë në dhënien e selamit. Ai tha që unë jam prisi i bijve të Ademit, por nuk ka gjë për t'u krenuar. Unë do të jem i pari që do të bëj ndërmjetësim ditën e Kiametit dhe do të jem i pari të cili do t'i pranohet ndërmjetësimi, por nuk krenohem. Dhe ditën e Kiametit flamurin e lavdis do ta kem unë në dorë, por nuk krenohem. Ishte kjo përullësia e tij që shfaqe nga çdo fjalë dhe nga çdo vepër e tij. Hazrat Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam thot që vetëm fjalë boshe dhe pra njeriu duhet të ruhet nga fjalët boshe dhe krenarit e kota, e të pavërteta, dhe duhet të adoptoj përullësinë. Shikoni se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam që është më i larti dhe profeti më madhështori, Zoti ka përshkruar përullësinë e tij duke thënë që një i verbër
vinte tek profeti sallallahu alajhi wasallam dhe mësonte Kur'anin. Një ditë krerët e Mekës erdhën tek profeti dhe profeti sallallahu alajhi wasallam ishte zënë duke u treguar për Islamin. Dhe në këtë bisedë sipër ky i verbër u qua dhe u kthye në shtëpi. Kjo ishte një gjë shumë e vogël, por Zoti i Madhërisëm zbriti një sure për këtë. Dhe për këtë i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam shkoi në shtëpinë e tij, e solli në shtëpinë e vet, shtroi qilimin edhe u ul bashkë me të. E vërteta është që ata që kanë në zemër madhështinë e Zotit pa tjetër bëhen të përulur, sepse ata janë të friksuar nga vetëmjaftueshmëria e Zotit të Madhërisëm. Ashtu siç Zoti shikon gjërat të bukura dhe shpërblen, në të njëjtën mënyrë një gjë të vogël që është e keqe e kap dhe për një çast e rrezon robin. Prandaj edhe ne duhet të mendojmë, duhet të reflektojmë në këto aspekte dhe duhet të përmirësojmë veten tonë. Tema e modelit të profetit sallallahu alajhi wasallam është një temë e pafund. Në çdo virtyt ne gjejmë shembullin e tij më të mirë, edhe pse mund të jetë kështu, sepse ai ishte mësuesi më i mirë. Edhe i ligu që erdhi tek ai u soll, profeti u soll me virtyte me të. Hazrat Aisha radhiyallahu anha thot që një njeri i kërkoi leje profetit sallallahu alajhi wasallam të vinte para tij. Profeti sallallahu alajhi wasallam e pa dhe tha që ky është një vëlla shumë i keq në shtëpinë e tij. Pra dhe është një antar shumë i prap i fisit të tij. Dhe kur u ul, profeti sallallahu alaihi wasallam u tregua shumë bujar dhe u soll me shumë dëmshuri me të, pavarësisht se ai ishte një njeri i ligë në shoqëri dhe kishte shumë vese. Profeti sallallahu alaihi wasallam bisedoi me shumë dëmshuri, edhe kur u largua, Hazrat Aisha radhiyallahu anha pyeti: "O i dërguari i Allahut, kur e pat, më kishte dhënë këto gjëra për të, por gjatë bisedës ju jeni treguar kaq i përulur përpara tij." Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "O Aisha, kur më ke parë mua që unë të flisja keq, pra të përdorja fjalë të këqija? Padyshim, thot, më i keqi tek Allahu në ditën e Kiametit do të jetë ai që njerëzit do të kenë frikë nga likësia e tij dhe të ruhen nga takimi i tij." Kur një herë u pyet i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam: "O i dërguari i Allahut, si mund të di që nëse bëj të mirë apo të keq?" Atëherë ai u përgjigj që kur të dëgjoni fqinjin që jeni njeri i mirë, atëherë kuptojini se po silleni mirë. Por kur fqinji ju thot se jeni një fqinj i keq, atëherë kuptojini se nuk jeni i mirë dhe jeni i keq, i ligë. Pra, ne gjithsesi duhet të përmirësojmë virtytet tona dhe kjo duhet të jetë detyra e ahmedianëve. Fitnet që janë tek muslimanët sot, arsyeja kryesore është pikërisht sepse virtytet kanë rënë tek ta. Ata thjesht me gojë pretendojnë dashurinë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Duke përshkruar modelin e shkëlqyer të profetit, Hazrat Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam thotë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte model në çdo virtyt. Shikojini jetën e tij se si ai sillej me gratë. Për mua ai që ngrihet për të luftuar me një grua është i paburr. Studiojini jetën e pastër të profetit sallallahu alaihi wasallam që të dini se ai ishte kaq i virtytshëm saqë dhe kaq shumë ndikues saqë
edhe sikur një grua plak e mbante në këmbë profetin, ai nuk ule. I dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam vet sillte harçet e shtëpisë. Një herë kur ai bleu një gjë, profeti sallallahu alaihi wasallam tha, "Më jep një profet mua që unë ta mbaj." Ai tha se njeriu vet duhet ta mbaj gjën e vet. Ai sillte edhe drujt. Arsyeja e kësaj ngjarje është që për të treguar është që rezatohet për ulësia dhe thjeshtësia e tij. Hazrat Mesihu premtullah sallallahu alaihi wasallam në një vend tjetër thotë që profeti ynë sallallahu alaihi wasallam shikoni se në 13 vjet në jetën e tij kanë qenë sfilitse dhe 10 vite kanë qenë vite të triumfit. Dhe përballë tij erdhën shumë popull, se pari ishte vetë populli i tij, pastaj ishin edhe të krishterët dhe hebrejt. Kishin edhe idhujtarë të tjerë. Edhe çfarë pune kishin ata? Bënin idhujtari. Dhe nuk bënin në një punë që ishte kundër madhështisë së idhujve të tyre, ndërkohë alkoolin e pinin në vend të ujit, haramin e bënin sikur ishte halal, vrasja ishte një gjë e thjeshtë për ta. Kështu që çdo ligësi ishte te ta, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ishte destinuar që ta reformonte pikërisht këtë popull. Dhe në atë kohë, kur ai ishte i vetëm, herë gjente ndonjë gjë për të ngrënë, e herë flinte pa bukë. Edhe ata pak burra që ishin rrethuar pranë tij, shpesh merrnin gur, lëndime dhe flinin pa bukë. Kaq të papërkrahur, saqë u detyruan të largoheshin nga vatrat e tyre. Pastaj ishte epoka tjetër e profetit sallallahu alaihi wasallam, kur e gjithë gadishulli arab ishte bërë shërbëtor i tij. Askush nuk e kundërshtonte. Kaq shumë fortë si kishte dhënë, saqë nëse donte, të gjithë arabin mund ta vriste, mund të derte gjak. Ai kishte mundësi të artë për të hakmer ndaj gjithë atyre mizorive, por kur e ngadhnjeu Mekën, tha, la tasriba aleikum al-yawm, nuk keni asnjë shtrëngim nga ana ime sot. Kështu që të dyja periudhat profeti sallallahu alaihi wasallam pati, dhe ai kishte një kohë të mjaftueshme që të sprovohej në të dyja kohrat. Por ne nuk shohim asnjë përshkallëzim në jetën e tij. Pra çdo virtyt e tij u sprovua deri gjatë. U sprovua përullësia e tij, trimëria e tij, bujaria e tij dhe vetëmjaftueshmëria e tij, dhe çdo virtyt i tij u sprovua. Andaj sot nëse ne duam të gëzojmë këtë ditë, atëherë mundemi vetëm duke i zbatuar porositë e tij. Atje ku të vendosim standardin e adhurimit siç ai vendosi, standardin e virtyteve siç ai vendosi. Nëse nuk do të jetë kjo, atëherë nuk ka ndryshim mes nesh dhe të tjerëve. Ata që janë të shpërndar dhe po ndjekin të ashtu quajtur lider të ashtu quajtur, edhe po i shtrëngojnë të tjerët, nuk do kemi ndryshim me ta. Bejti ndaj Mesihut sallallahu alaihi wasallam në kërkon që ne të kemi parasysh në çdo punë modelin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Zoti bëft gjithë ne të zbatojmë këtë gjë. Duke përshkruar standardin e lartë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Mesihu sallallahu alaihi wasallam thotë që ai njeri që është njeriu përsosur dhe ishte krenaria e njerëzimit, ishte profeti i përsosur,
që erdhi me të gjitha bekimet e përsosura dhe që për shkak të ndikimeve të tij shpirtërore solli kiametin e parë të botës, i cili pra kiameti ringjalli një botë të tërë të vdekur. Ai profeti i bekuar është Khatamul Anbiya, Imamul Asfiya, Khatmul Mursalin. Krenaria e profetëve është profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. O Zoti i dashur, zbrit mëshirë dhe selavate mbi këtë profet aq shumë sa që nuk i ke zbritur mbi asnjë profet tjetër më përpara. Nëse nuk do të vinte ky profet madhështor, atëherë edhe profetët e vegjël që kishin ardhur, siç ishte Yunusi, Mesih ibn Meriemi, Yahya dhe Zakaria të tjera, ne nuk kishim asnjë argument për vërtetësinë e tyre. Pavarësisht se edhe ata ishin të dashur të Zotit, por është mirësia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që falti edhe ata u njohën si profet të vërtet. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Pas namazeve do të udhëheq një gjenaze ghaib, e cila është e zonjës Sister Selma Ghani sahiba të Amerikës, që ndroi jetë me 20 nëntor në moshën 83 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amir sahibi i Amerikës thotë që ajo në vitin 61 ose 60 bëri betin edhe u antarësua në xhamat. Nga profesioni ishte mësuese. Në 75 në Gjelse Salanën e Rabbas mori pjesë. Tregonte shpesh me shumë gëzim ngjarjet e kalifit të tretë, takimin e kalifit të tretë. Për 15 vjet ajo shërbeu si Sadr Lajna Imaila e Amerikës. Ajo punoi shumë pa lodhur dhe solli, pra e çoi standardin e Lajnas në një nivel të lartë. Falte jo vetëm 5 vaktet, por edhe tahajjudin e falte me përqendrim. Gjithnjë punonte për lartësimin e xhamatit në Philadelphia dhe në vende tjera. Shpresoj se ajo xhami do të përfundojë shpejt, pra i Philadelphias që është në ndërtim. Amir sahibi vendas thotë që ajo ishte shumë e nënshtruar ndaj sistemit të xhamatit dhe si presidenti i xhamatit e gjej si ahmediane të nënshtruar. Përpara se të ndronte jetë, shkova dhe takova, më tha që mjekët po thonë se kam 4 muaj, por nuk kam më shumë se 3-4 ditë. Ju do ta udhëheqni xhenazen, edhe nuk do të më avononi xhenazen. Në filan xhami do të më udhëheqni xhenazen. Këtë porosi i dha. Ajo nuk la në një fëmijë pas. Asnjë nga familja e tij nuk ishte musliman, por ai kishte lidhje shumë të mirë me të afërmit e saj. Sadr Lajna thotë se ajo u rrit në një shoqëri të krishterë dhe kur në moshën 15 vjeçare ajo u përball me pyetjen e Hazrat Isait alayhis salam se si u ndroi jetë në kryq dhe pastaj në kërkim studioi katolicizmin dhe pastaj edhe budizmin edhe fetë të tjera dhe duke parë mësimet e mira tek çdo fe, pavarësisht nga kjo, ajo nuk e pranoi në një fe tjetër. Kështu që në atë kohë një mik i tij që sa i kishte pranuar Islamin i dha një fletush që Hazrat Isa alayhis salam nuk ndroi jetë në kryq. Kjo e ngjalli kureshtje dhe ajo thotë që unë u ringjall për së dyti sepse ajo fletush më jepte përgjigjet e të gjitha pyetjeve, thoshte ajo. Pastaj ajo shkoi në xhami edhe mori literaturë shtesë. Edhe më në fund, në Philadelphia, ajo e pranoi xhamatin duke u bërë muslimane.
deri në frymën e fundit të jetës ajo jetoi pikërisht në këtë qytet dhe mbajti atë fletushk dhe tregonte që ishte pikërisht kjo fletushk që u bë shkak i udhëzimit tim. Si ahmediane ajo jetoi 54 vjet, të cilat kaloi me shumë besnikëri. Ishte shembull në bindje ndaj sistemit të xhamatit. Gjatë kohës së Hazrat Kalifit të katërt, ajo shërbeu për 14 vjet si kryetare e grave dhe pastaj edhe shumë pozita të tjera ajo shërbeu. Ishte kryetarja e katedrës grave të Amerikës. Gjithnjë fliste për besimin, për fen, nga që vinte nga një shtëpi e krishterë, bënte një tabligh të fuqishëm të krishterëve. Shumë njerëz pranuan xhamatin nga përpjekja e saj. Gjithnjë këshillonte për të sjell me dëmshuri nga në Ganë edhe në vende të tjera. Ajo u njoh si Anti Selma, pra Teta Selma. Ishte shumë nikoqire edhe kishte vetë mjaftueshmërinë. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe njerëzit që e pranuan xhamatin përmes saj, edhe ata i lartësoft dhe xhamatit të Amerikës i dhënë mundësi që edhe Amerikës që ta pranojnë Islamin, pra mesazhin e Islamit dhe të zbatojnë. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.